A e dini se afërsisht 82% e automjeteve në rrugë përfundojnë jetën e tyre të dobishme shumë kohë përpara se të arrijnë 150.000 milje. Shumë prej tyre përfundojnë në skrap ose ankande shpëtimi, jo për shkak të aksidenteve katastrofike, por për shkak të një akumulimi të neglizhencës së shmangshme që prodhuesit preferojnë të mos e theksojnë shumë. Ekziston një ndryshim i madh midis një makine të krijuar për të zgjatur periudhën e garancisë dhe një makine të mirëmbajtur për të zgjatur një jetë. Ndërsa markat konkurrojnë për të ofruar kosto të ulta të parashikuara të mirëmbajtjes për të tërhequr blerësit e flotës dhe klientët e rinj, entuziastja e jetëgjatësisë e di se ato intervale të sugjeruara janë në rastin më të mirë optimiste dhe në rastin më të keq një vdekje e parakoshme për komponentët e brendshëm. Sekreti i atyre pak automjeteve që arrin të 2 fishojnë ose 3 fishojnë jetëgjatësinë mesatare nuk qëndron në fatin ose në blerjen e një njësie të bekuar nga linja e montimit. Ai qëndron në kuptimin e thellë të kimisë së lëngjeve, fizikës së nxehtësisë dhe disiplinës së parandalimit. Kjo është arsyeja pse sot ne do t'ju tregojmë për ato 20 zakone që do të transformojnë marrëdhënien tuaj me motorin tuaj, dhe që do të përcaktojnë nëse motori juaj do të arrijë 500.000 milje apo nëse do të bëhet skrap para dekadës së dytë. Zakoni i 20. Vagji parandalues ndryshon rregullin e 3.000 miljeve. Vagji është fjalë për fjalë gjaku i automjetit tuaj dhe ndryshimi i këtij lëngu është ndërhyrja më e rëndësishme e mirëmbajtjes që do të kryeni ndonjëherë. Megjithatë, ekziston një konflikt masiv interesi midis asaj që dikton manuali i pronarit tuaj dhe asaj që diktojnë ligjet e fërkimit. Vitet e fundit, ne kemi parë intervalet e rekomanduara të ndërimit të vajit nga prodhuesit të shkojnë nga 3.000 ose 5.000 milje në 10.000 apo edhe 15.000 milje. Ky trend nuk është për shkak të një përparimi të mrekullueshëm në kimin e naftës që e bën atë të pavdekshëm, por për një presion komercial, për të ullur koston e perceptuar të pronësisë dhe për të respektuar rregulloret e mbetjeve të lëngjeve midisore. Realiteti teknik është se megjithse vajrat sintetik modern janë jashtëzakonisht rezistente, aftësia e tyre për të pezulluar grimcat e karbonit, lagështinë dhe acidet që rezultojnë nga djegja ka një kufi fizik. Rregulli i 3.000 miljeve për vajrat minerale ose 5.000 milje për sintetikën e nivelit të lartë është sigurimi më i lirë që mund të blini. Duke arritur 7.000 milje, edhe vaji më i mirë në treg ka filluar një proces degradimi termik, ku aditivët dhe shpëndarësitë e detergjentit janë varfëruar. Kur kjo ndodh, vagji nuk mund t'i mbajë më mbetjet në pezullim, dhe këto fillojnë të vendosen në muret e motorit në formën e lumit ose llakut. Këto depozita bllokojnë kalimet mikroskopike të lubrifikimit që usqejnë kushinetat e boshtit të boshtit dhe boshtet me gunga. Një motor që funksionon me vaj të vjetër është në thelb duke lëmuar veten nga brenda. Përveç kësaj, fenomeni i hollimit të karburantit i zakonshëm në motorët modern me injeksion direkt zvoglon shpejt viskozitetin e vajit, duke i lënë muret e cilindrit të cenueshëm. Injorimi i intervalit të marketingut të manualit dhe kthimi në një disiplinë të ndryshimit proaktiv siguron që sipërfaqet metalike të mos vinë kurrë në kontakt të drejtë për drejtë, duke lejuar që komponentët që normalisht do të dështonin në 200.000 milje të mbeten të përsosur pas 500.000. Zakoni 19. Koha e ngrohes në boshe, rregulli i 32. Një nga momentet më tërheqëse për çdo motor me djegije të brendshme është minuta e parë pas një fillimi të ftohtë. Gjatë orëve që makina është e fikur, graviteti bën që pjesa më e madhe e vajit të kullojë në karter, duke lënë pjesët e sipërme të motorit, të tilla si valvulat, gjurmuesit dhe turbochargers, me mezi një film molekular mbrojtës. Shumë shofer kanë zakonin e dëmshëm të ndezin motorin dhe të ndezin automjetin menjëherë, ose më keq, të përshpejtojnë fort për të dalë shpejt nga një parking. Aplikimi i ngarkesës në një motor, metalet e të cilit nuk kanë arritur ende një temperaturë të zgjerimit të funksionimit dhe vaji i të cilit nuk ka qarkulluar plotësisht, është një recetë për katastrofë afatgjatë. Rregulli i 30 sekondës nuk ju kërkon të prisni 10 minuta që motori të jetë i nxehtë, pasi për kohë që punimi ka edhe disa avantazhe të veta, por kërkon një kohë pritje teknike. 30 sekonda është koha mesatare e nevojshme që pompa e vajit të ushtrojë presion në të gjithë sistemin, të mbush tensionuesit e zinxhirit hidraulik dhe të arrijë komponentët më të largët nga boshti i boshtit.
Gjatë kësaj periudhe të shkurtër, ju lejoni që viskoziteti i vajit të ulet mjaftueshëm për të rrjedhur lehtësisht përmes tolerancave të ngushta të motorëve modern. Përveç kësaj, metalet si alumini dhe qeliku kanë koeficient të ndryshëm të zgjerimit termik. Nëse kërkoni fuqi maksimale përpara se këto pjesë të kenë filluar të zgjerohen në mënyrë të barabartë, ju po krijoni strese mekanike të panevojshme, që mund të çojnë në dështim të coplitari ose konsumim të parakoshëm të unazave të pistonit. Ky zakon, i përsëritur mijëra herë gjatë viteve, bën ndalimin midis një motori që konsumon vaj në 100.000 milje dhe një që mban kompresim të përsosur kur arrin gjys milioni. Zakoni 18. Kurrë mos vozitni me rezervuarin në rezerve. Ky zakon shpesh injorohet sepse shumë shofer e shohin atë si një çështje logjistike ose komoditeti, dhe jo si një çështje integriteti mekanik. Megjithatë, sistemi i karburantit të një automjeti modern është një pjesë e inxhinierisë precize që mbështetet në vetë karburantin për mbijetesë. Pompa e karburantit, e vendosur brenda rezervuarit në shumicën e makinave sot, është një motor elektrik që gjeneron një sasi të konsiderueshme nxehtësie, ndërsa punon për të dërguar benzinë me presion të lartë në injektorët. Karburanti që rrethon pompën vepron si një ftohës i lëngshëm, duke thithur atë nxehtësi dhe duke shpërndar atë. Kur lejoni në mënyrë rutinore nivelin të bjerë në një çerek rezervuari, pompa ekspozohet ndaj ajrit dhe humbet kapacitetin e saj ftohës. Një pompë që funksionon vazhdimisht në temperatura më të larta pëson degradim të përshpejtuar të mbështjeljeve të saj elektrike dhe vullave të brendshme. Përveç kësaj, të gjithë rezervuarët e karburantit, pa përjashtim, grumbullojnë një sasi të caktuar sedimenti, lagështie kondensimi dhe grinca mikroskopike të papastërtisë gjatë viteve. Kjo mbetje zakonisht vendoset në fund të rezervuarit. Kur vozitni në nivelin e rezervës, ka një shans më të madh që pompa të thith këta ndotës të përqendruar. Megjithse filtri i karburantit duhet të ndalojë grincat më të mëdha, lagështia dhe sedimenti i imët mund të kalojnë, duke shkaktuar erozion në injektorët dhe duke ndikuar në modelin e spërkatjes. Një model i dobët i karburantit krijon pika të nxehta në dhomën e djegjes që mund të dëmtojnë pistonët. Mbajtja e rezervuarit mbi 1/4 në çdo kohë, jo vetëm që ju parandalon të bllokoheni, por mbron një komponent, zëvendësimi i të cilit shpesh kërkon heqjen e boshtit të pasme ose të gjithë rezervuarit. Një kosto që mund të shmanget lehtësisht me këtë ndryshim të thjeshtë në sjellje. Zakoni 17. Përdorimi i filtrave të vajit me efikasitet të lartë. Është një tragjedie zakonshme të shohësh pronash shtëpish që investojnë shuma të mëdha parash në vajin më të mirë sintetik në treg dhe më pas instalojnë filtrin më të lirë të vajit në dispozicion në dyqanin e pjesëve. Ky është një gabim kritik. Filtri i vajit është i vetmi rojtar që qëndron midis ndotësve gërries dhe sipërfaqeve rrotulluese të motorit tuaj. Jo të gjithë filtrat janë krijuar të barabartë, edhe nëse duken si kanaçe metalike identike nga jashtë. Filtrat ekonomik zakonisht përdorin një mjet të thjeshtë, filtri celuloze, me efikasitet të dobët filtrimi, shpesh duke lejuar grincat më të mëdha se 40 mikron të kalojnë. Grincat që shkaktojnë më shumë konsumim në një motor janë ato që kanë të njëjtën madhësi me hapësirën e tolerancës midis pjesëve lëvizëse, zakonisht midis 5 dhe 20 mikron. Një filtr me efikasitet të lartë, i bërë nga media sintetike ose përzierje tekstil me fije qelci, mund të kapë më shumë se 99% të këtyre grincave mikroskopike. Përveç kapacitetit të filtrimit, ndërtimi i brendshëm është jetik. Filtrat cilësor ka një valvull të fortë bypass dhe, më e rëndësishmja, një valvull kontroli të pasme silikoni me cilësi të lartë. Kjo valvull parandalon kulimin e vajit në karter kur motori është i fikur, duke siguruar që të ketë presion të menjëhershëm të vajit në filimin tjetër. Filtrat e lirë përdorin valvula gome që ngurcohen me nxehtësinë dhe dështojnë, duke shkaktuar ndezje të thatë që shkatërrojnë motorin pak nga pak. Nëse qëllimi juaj është 500.000 milje, filtri i vajit duhet të trajtohet me të njëjtën rëndësi si vetë motori. Zgjedhja e një marke të njohur për aftësinë e saj të filtrimit mikroskopik dhe ndërtimin e brendshëm superior është një nga investimet në kthimin më të lartë në jetën e automjetit tuaj. Zakoni 16. Zëvendësimi i ftohësit antifriz. Sistemi ftohjes është përgjegjës për menaxhimin e armikut numër 1 të jetëgjatësisë, nxehtësisë ekstreme. Ftohësi nuk është thjesht ujë me bojë. Është një paketë kimike komplekse e krijuar për të rritur pikën e vlimit, për të ullur pikën e ngrirjes dhe, më e rëndësishmja,
për të parandaluar korozionin e brendshëm. Me kalimin e kohës dhe ciklete vazhdueshme të nxehtësisë dhe të ftohtit, frenuesit e korozionit brenda antifrizit mbarojnë. Kur kjo ndodh, lëngu bëhet acid. Një ftohës acid është jashtëzakonisht i rrezikshëm për shkak të një fenomeni të quajtur korozion galvanik. Në një motor modern që kombinon metale të ndryshme si alumini, hekuri, bakri dhe qeliku, ftohësi i vjetër mund të veprojë si një elektrolit, duke lejuar rrymat e vogla elektrike të rrjedhin midis metaleve, duke i ngrënë ato nga brenda. Kjo shkatëron para kohe vulat e pompës së ujit, gërrien kalimet e brendshme të kokës së cilindrit dhe madje mund të shpojë bërthamën ose radiatorin e ngrosit. Përveç kësaj, ftohësi i degraduar humbet aftësinë e tij për të lubrifikuar vulat e pompës së ujit, duke çuar në rrjevje dhe mbinqeje eventuale që mund të përkulë një kokë cilindri në pak sekonda. Shumë prodhues pretendojnë se ftohësit e tyre janë afatgjatë dhe mund të zgjasin 10 vjet ose 150.000 milje. Për pronarin që kërkon 500.000 milje, ky intervall është i papranueshëm. Ndryshimi i ftohësit çdo 3 deri në 5 vjet, duke kryer një shpëllarje të plotë të sistemit për të hequr sedimentet, siguron që sipërfaqet e transferimit të nxehtësisë të mbahen të pastra dhe që vulat e gomës dhe plastikës së sistemit të mos bëhen të brishta. Një motor që funksionon gjithmonë brenda intervalit të tij optimal të temperaturës dhe pa korozion të brendshëm, është një motor që ka një rrugë të qartë për të arritur gjysmë milioni milje pa riparime të mëdha. Zakoni 15. Mirëmbajtja e lëngut të transmisionit dhe filtrit. Brenda industrisë bashkëkohore të automobileve, një nga mashtrimet më të dëmshme për jetëgjatësinë e një automjeti është koncepti i lëngut të transmetimit gjatë gjithë jetës. Shumë prodhues pretendojnë në manualet e tyre të përdorimit se kutia e shpejtësisë është një njësi e mbyllur që nuk kërkon ndërhyrje nëse nuk ka një defekt. Ky pretendim është teknikisht i paqëndrueshëm nga këndvështrimi i termodinamikës dhe kimisë së polimerit. Transmisioni automatik është ndoshta komponenti më kompleks i makinës suaj, duke strehuar qindra pjesë lëvizëse, tufa fërkimi dhe një trup valvule që funksionon me toleranca prej miliontë inç. Lëngu i transmisionit jo vetëm që lubrifikon, por vepron si një lëng hidraulik për zhvendosje dhe si ftohës për pllakat e tufës. Me kalimin e kohës, nxehtësia ekstreme degradon modifikuesit e fërkimit dhe detergjentët në lëng. Përveç kësaj, sa herë që transmetimi zhvendoset, lëshohen grimca mikroskopike të materialit të fërkimit dhe metalit. Nëse lëngu nuk ndryshohet, këto grimca veprojnë si një pastë gërryese që gërren kanalet e trupit të valvulës dhe konsumon vulat e gomës, duke i bërë ato të brishta. Zakoni i zvendësimit të lëngut dhe filtrit çdo 30.000 ose 40.000 milje është mënyra e vetme për të siguruar që transmetimi të arrijë 500.000 milje. Injorimi i kësaj zakonisht rezulton në ndryshime të papritura ose rrësqitje rreth 120.000 milje, në të cilën pik dëmi është zakonisht i paktjeshëm dhe fatura e riparimit mund të kalojë $3 ose $5.000. Mirëmbajtja proaktive parandalon grumbullimin e lakut në solenoide dhe ruan presionin hidraulik në nivelet e fabrikës, duke siguruar funksionim të qetë për dekada. Zakoni 14. Kujdesi për lëngun tuaj të frenave. Sistemi i frenimit është sigurimi juaj kryesor i jetës, por lëngu juaj është një nga më të lëndpasdore nga shoferët mesatar. Shumica e lëngjeve të frenave, të tilla si pika 3 ose pika 4, kanë një veti kimike të quajtur higroskopi, që do të thotë se ato kanë një afinitet natyral për thithjen e lagështisë nga ajri. Edhe në sistemet e mbyllura, lagështia depërton përmes vullave të gomës dhe poreve të zorrve të frenave. Problemi i të pasurit ujë në sistem është i dyfisht dhe katastrofik. Së pari, uji ull në mënyrë drastike pikën e vlimit të lëngut. Në frenime të rënda ose zbritje në shpate, uji mund të kthehet në avull, duke krijuar fluska që bëjnë që pedali të zhytet në fund pa ngadalësuar automjetin. Së duti, dhe më e rëndësishme për jetëgjatësinë mekanike, uji shkakton korozionin e brendshëm në komponentët metalik. Moduli i sistemit të frenimit kundër bllokimit, i njohur si moduli ABS, përmban valvula dhe motor jashtëzakonisht të hollë që ndryshken dhe bllokohen në pranit të lagështisë. Zëvendësimi i një moduli mund të kustojë më shumë se $1.500.
Zakoni I gjakderdhjes dhe zëvendësimit të lëngut të frenave çdo 2 vjet ose 3 vjet një milje, heq lagështinë dhe mbeturinat metalike nga cilindrat kryesor dhe kalibrat e frenave, duke zgjatur jetën e të gjithë sistemit dhe duke siguruar një përgjigje të fortë dhe të sigurt në çdo ndalesë. Zakoni 13. Zëvendësimi I lëngut hidraulik të drejtimit. Drejtimi elektrik është një sistem që shpesh harohet derisa pompa të fillojë të rënkojë ose drejtimi të bëhet I rëndë. Lëngu I timonit elektrik I nënshtrohet presioneve të mëdha, shpesh më shumë se 1000 ose 1500 pound për inç katror. Në këtë stres, mekanik dhe ngjehtësinë e gjeneruar nga pompimi I vazhdueshëm, lëngu humbet vetitë e tij lubrifikuese dhe aditivet antishkumëzues. Kur lëngu degradohet, ai erësohet dhe fillon të degradojë vulat e brendshme të raftit të drejtimit. Pasi një vulë e brendshme dështon, lëngu fillon të rrjedhë në çizmet e pllurit ose, më keq, lejon që metali të fërkohet me metalin brenda mekanizmit të drejtimit. Zëvendësimi I një rafti drejtimi është një detyrë e mundimshme dhe e shtrenjtë. Duke krijuar zakonin e thithjes dhe zëvendësimit të lëngut të rezervuarit çdo 20.000 milje, ju prezantoni aditiv të rinj që I mbajnë vullat e gomës fleksibël dhe rinore. Kjo parandalon konsumimin e ndotësve të boshtit të pompës dhe zgjat jetën e kutisë së drejtimit për një kohë të pacaktuar. Një sistem drejtimi I mirëmbajtur duhet të ndihet po aq I saktë në 400.000 milje sa ditën kur makina u largua nga koncesionari. Zakoni 12. Ndryshimi I lëngut të diferencialeve dhe kutisës së transferimit. Në automjetet me rrota të pasme, me të gjitha rrotat ose 4x4, diferencialet dhe kutitë e transferimit janë heronjtë të pakënduar që transmetojnë fuqinë nga motori në rrota. Këto njësi strehojnë ingranazhe hipoide që mbështesin ngarkesa masive rrotulluese. Për shkak të mënyrës se si këto ingranazhe ndërveprojnë, ekziston presion ekstrem kontakti, që kërkon një lubrifikant me aditiv presioni ekstrem. Ndryshe nga motori, këto njësi zakonisht nuk kanë filtra vaj, që do të thotë se çdo çip metalik që rezulton nga konsumimi normal mbetet I pezulluar në lëng, duke qarkulluar nëpër kushinetave. Me kalimin e kohës, ky lëng ngopet me metal dhe humbet viskozitetin e tij. Në kushte shiu ose kur kalojnë pellgje të thella, diferencialet madje mund të thithin lagështinë përmes valvulave të tyre të ventilimit, duke krijuar një emulsion qushti që nuk lubrifikon fare. Ndryshimi I vajit në boshte dhe kutinë e transferimit çdo 50.000 milje është jetik. Ky zakon parandalon ulërimën karakteristike të diferencialeve të konsumuara dhe siguron që kushinetat dhe pinionet e gjillpërës të mbahen në toleranca të përsosura, duke lejuar që komponentët përfundimtar të mbijetojnë për aq kohë sa vetë bloku I motorit. Zakoni 11. Pastrimi I trupit të mbytjes dhe valvules minimale të kontrollit të ajrit. Që një motor të funksionojë me efikasitet dhe butësi maksimale, ai ka nevojë për menaxhim të saktë të rrjedhës së ajrit. Gjatë miljeve, avujt e vajit nga sistemi pozitiv I ventilimit të karterit kondensohen në trupin e mbutjes, duke krijuar një shtres karboni ngjitës rreth fluturës. Ky grumbullim ndërhyn në lëvizjen e saktë të pllakës dhe pengon kalimet e valvulës së kontrollit të ajrit me shpejtësi boshe, e njohur si valvula ITOC. Kur kjo ndodh, motori fillon të përjetojë boshe të çrregullt, drivje të tepërta dhe në raste të rënda fiket ku ndalet. Këto drivje me frekuencë të ulët nuk janë vetëm një bezdi. Ato transmetohen përmes motorit dhe montimeve të transmetimit, duke përshpejtuar degradimin e tyre. Një motor që nuk mund të mbajë një boshe të qëndrueshme, vuan gjithashtu nga djegja jo e plot, e cila ndotet kandelat dhe mbingarkon konvertuesin katalitik. Zakoni I pastrimit të trupit të mbutjes dhe valvulës me një tretë specifik çdo 30.000 milje e mban përgjigjen e mbutjes të menjëhershme dhe marshin minimal aq të qetë sa mezi ndjeni se makina është ndezur. Ky pastrim parandalon tendosjen e panevojshme në aktuatorët elektronik dhe kontribuon drejt për drejt në jetëgjatësinë e komponentëve të montimit të motorit. Zakoni I djetë. Zëvendësimi proaktiv I rripit të kohës. Rripi I kohës është komponenti më kritik në arkitekturën e një motori me djegje të brendshme. Funksioni I tij është të koordinojë hapjen dhe mbylljen e valvulave me pozicionin e pistonëve me milisekonda. Në shumicën ndërmuese të automjeteve moderne, inxhinierët përdorin një dizajn motori të quajtur blokim.
Kjo do të thotë që hapësira nëpër të cilën udhëtojnë pistonët dhe hapja e valvulave bivendosen në kohë të ndryshme në cikel. Për sa kohë që rripi i kohës është i paprekur, kjo kërcim mekanik është i përsosur. Megjithatë, nëse rripi tyhet ose shpërthen vetëm disa dhëmbë për shkak të shtrirjes ose konsumimit të materialeve, pistonët do të ndikojnë dhunshëm në valvulat e hapura. Rezultati është një katastrofë mekanike e menjëhershme që përfshin valvulat të përkullura, pistonat të shpuar dhe në shumë raste shkatërimin total të kokës së cilindrit dhe bllokut të motorit. Një riparim i tillë zakonisht kushton midis $4.000 dhe $8.000 ose madje kërkon zëvendësim të plotë të termocentralit. Prodhuesit zakonisht sugjerojnë ndryshimin çdo 60.000 ose 100.000 milje. Por për ata që kërkojnë të arrijnë gjysmë milioni milje, zakoni duhet jetë zëvendësimi proaktiv çdo 60.000 milje ose 5 vjet, cila do qofte para. Është jetike të kuptohet se rripat e gomës degradohen jo vetëm nga përdorimi, por nga koha dhe nxehtësia ekstreme e hapësirës së motorit. Kur kryeni këtë mirëmbajtje, është e domosdoshme të zvendësoni edhe pompën e ujit dhe tensionuesit, sepse nëse një kushinet tensionuese ngec, ai do të shkatërrojë një rrip të ri brenda pak sekondash. Ky zakon është ndryshimi midis një makine që tërhiqet para kohe nga një skrap dhe një makine që vazhdon të funksionojë me kompresimin e fabrikës për dekada. Zakoni 9. Inspektimi dhe ndryshimi i rripave të aksesorëve. Ndryshe nga rripi i kohës, rripat aksesor janë të dukshëm dhe operojnë komponent periferik si alternatori, kompresori i ajrit të kondicionuar dhe shpesh pompa e ujit. Megjithse tujerja e tij nuk e shkatëron gjithmonë motorin menjëherë, siç bën në rripi i kohës, pasojat e tij mund të jenë po aq fatale nëse shoferi nuk reagon brenda sekondave. Nëse rripi aksesor prishet gjatë vozitjes me shpejtësi të lartë, do të humbni menjëherë ndihmën e drejtimit hidraulik, duke e bërë makinën jashtëzakonisht të vështirë për të manovruar. Edhe më serioze është se alternatori do të ndalojë karikimin e baterisë dhe, nëse pompa e ujit drejtohet nga ky rrip, qarkullimi i ftosit do të ndalet në gjurmët e tij. Në më pak se 2 minuta, temperatura e bllokut do të rritet në nivele që mund të shkrijmë guarnicionet e kokës së cilindrit ose të deformojnë metalin. Zakoni parandalues është të inspektoni vizualisht këto rripa çdo 5.000 milje, duke kërkuar çarje tërthore, fërkime ose zona të ndritshme që tregojnë rrëshqitje. Një teknik me përvojë e di se nëse një rrip ka më shumë se 3 çarje në 1 inç në gjatësi, ai ka arritur në fund të jetës së tij. Ndryshimi parandalues i këtyre rripave çdo 40.000 milje është një investim minimal prej vetëm $100 ose $200, që ju pengon të bllokoheni në rrugë dhe mbron integritetin termik të motorit. Një sistem aksesori qetë dhe i tensionuar mirë siguron që të gjitha sistemet elektrike dhe ftose të funksionojnë pa stres mekanik shtesë. Zakoni 8. Kujdesi për motorin dhe montimet e transmisionit. Montimet e motorit janë bloke gome dhe metalike, të dizajnuara për të izoluar drivjet natyrore të djegjes dhe lëvizjes së transmetimit nga pjesa tjetër e shasis. Me kalimin e viteve dhe cikleve të nxehtësisë, goma ngurtësohet, plasaritet ose shembet. Kur një klapat dështon, motori nuk është më i ankoruar fort. Sa herë që shpejtoni ose frenoni, termocentrali anon tepër. Kjo lëvizje nuk është vetëm një çështje komoditeti apo zhurme. Motori i tepërt vë stres të madh në zorët e radiatorit, telat elektrik, linjat e karburantit dhe më e rëndësishmja, nyjet CF dhe boshtet e lëvizjes. Një montim i prishur i motorit mund të shkaktojë shkëputjen papritur të një zor ftose ose një bosht lëvizës të rrëshqas nga pozicioni, duke çuar në dëme të kushtueshme kolaterale. Përveç kësaj, drivjet e vazhdueshme që nuk absorbohen nga mbështetësit transmetohen në pult, në komponentët elektronik dhe në vetë strukturën e automjetit, duke bërë që vidat të lirohen dhe të shfaqen zurma strukturore që janë të pamundura për t'u eliminuar. Zakoni i inspektimit të montimeve, sa herë që kryhet një ndryshim vaji, ju lejon të zbuloni rrjevjet e lëngjeve në montimet hidraulike ose çarjet në gomë përpara se motori të fillojë të dridhet. Mbajtja e montimeve në gjendje perfekte është thelbësore për të mbrojtur arkitekturën periferike të makinës dhe për të siguruar që energjia e motorit të transmetohet në rrota dhe të mos humbas në lëvizjet shkatëruese parazitare. Zakoni i 7. Pastrimi i shasishe dhe parandalimi i ndryshkut. Nuk ka kuptim të kesh një motor që mund të zgjasë 1 milion milje nëse struktura që e mbështet atë shpërbëhet nga korozioni. Ndryshku është kanceri i automobilave,
dhe pasi të vendoset thellë në pikat e salltimit ose shinat e shasis, riparimi është ekonomikisht i parealizueshëm dhe komprometon sigurinë strukturore në rast goditjeje. Në rajonet ku kripa përdoret në rrugë gjatë dimrit ose në zonat bregdetare me ajër të kripur, korozioni vepron me një ritëm alarmant. Kripa dhe lagështja krijojnë një qelizë galvanike që djabëron qelikun inç pas inç. Zakoni më i rëndësishëm parandalues këtu është larja e thellë e shasis të paktën një herë në muaj dhe veçanërisht pas çdo stuhie dëbore. Nuk mjafton të lani trupin. Uji në presion duhet të përdoret për të hequr depozitat e kripës nga qoshet e fshehura, krajet e kontrollit dhe puset e rrotave. Për ata që kërkojnë jetëgjatësi maksimale, aplikimi i trajtimeve kundër korozionit me bazë vaji ose dyli është një strategji fituese. Këto produkte mbyllin metalin dhe largojnë lagështin. Një makinë me një shasi të pacenuar ruan vlerën e saj të rishitjes dhe lejon mekanikët të bëjnë riparime në të ardhmen, pa pasur nevojë të luftojnë me vida të salduara me ndryshk që shpesh thyen dhe dufishojnë kohën e punës. Integriteti strukturor është themeli mbi të cilin ndërtohet një automjet me kilometrazh shumë të lartë. Zakoni i 6. Rrotullimi dhe shtrirja e vazhdueshme e gomave. Shumë shofer i shohin goma thjesht si copa gome që zvendësohen kur janë të lmuara, por gjendja e tyre dikton shëndetin e të gjithë sistemit të pezullimit. Një gomë e konsumuar dobët gjeneron dridhje harmonike që udhtojnë nëpër kushinetat e tokës, amortizatorët dhe tufat e pezullimit, duke i konsumuar ato para kohe. Zakoni i rrotullimit të gomave çdo 5.000 ose 7.000 milje siguron që konsumimi të jetë uniform në të 4 qoshet, duke maksimizuar jetën e shkeljes dhe duke ruajtur ekuilibrin dinamik të automjetit. Megjithatë, rrotullimi duhet të shoqërohet me shtrirje precize të paktën një herë në vit, ose sa herë që goditet një goditje thellë. Një automjet i shtrembruar i detyron komponentët e drejtimit të luftojnë njëri tjetrin, duke gjeneruar ngjehtësi të panevojshme në kushinetat dhe duke detyruar pompën e drejtimit të punojë më shumë se sa duhet. Përveç kësaj, shtrirja e pahishme rrit rezistencën e rrotullimit, gjë që rrit ndjeshëm konsumin e karburantit. Duke i mbajtur gomat të ekuilibruara dhe makinën në linjë të përsosur, ju zvogloni stresin në nyjet e topit dhe terminalet e drejtimit. Ky zakon jo vetëm që kursen mijëra dollar në goma në planin afagjat, por ruan ndjenjën e një udhëtimi të fortë dhe të saktë, duke parandaluar që makina të ndihet e vjetër dhe e lirshme para kohe. Zakoni i 7. Ndryshimi i kandelave dhe mbështjelive para se të dështojnë. Kandelat janë komponentët përgjegjës për gjenerimin e shkëndijës së nevojshme për djegjen brenda dhomës. Shumë shofer presin që motori të fillojë të dridhet ose që drita paralajmëruese në pult të ndizet për ta zvendësuar atë. Ky është një gabim që mund t'i kushtojë jetën motorit. Kur një kandele konsumohet ose një spirale ndezjeje fillon të dobësohet, ndodhin ato që mekanikët e quajnë ndezje të gabuara. Në këto cikle, benzina injektohet në cilindër, por nuk digjet. Kjo benzinë e lëngshme vepron si një tretës i fuqishëm që lan filmin e vajit lubrifikues nga muret e cilindrit. Pa atë shtres mbrojtëse të vajit, unazat e pistonit gërvishten drejt për drejt kundër metalit të veshjes së cilindrit, duke shkaktuar konsumim të përshpejtuar dhe humbje të kompresimit në vetëm disa milje. Përveç kësaj, karburanti i padjegur udhton përmes shkarkimit dhe arrin në konvertuesin katalitik, ku merr flak për shkak të temperaturave të larta, duke shkrir metalet e çmuara të brendshme dhe duke shkatëruar një komponent që kushton më shumë se $1.500. Zakoni parandalues është të zvendësohen kandelat e iridiumit çdo 50.000 milje, edhe pse manuali premton 100.000, dhe të rinovohen mbështjelet e ndezjes çdo 80.000 milje. Ky investim i vogël siguron që çdo pikë karburanti të zhderojë në energji dhe jo në një agent kimik që shkatëron cilindrat tuaj nga brenda. Zakoni i 4. Përdorni detergjente cilësore të nivelit të lartë. Jo e gjithë benzina është e barabartë. Edhe nëse vlerësimi i oktanit është i saktë, ndryshimi kritik qëndron në paketën e aditive detergjent që shtohen në karburant. Zakoni i përdorimit vetëm të benzinave të certifikuara si cilësi e lartë siguron që injektorët dhe valvulat e marrjes të mbeten pa depozita karboni. Në motorët modern me injekcion të drejt për drejt, problemi është edhe më serioz, pasi karburanti nuk lan pjesën e pasme të valvulës së marrjes për ta pastruar atë. Përdorimi i karburantit të lirë ose karburantit me origjinë të dushimt
përshpejton formimin e koreve të karbonit që kufizojnë në rrjedhën e ajrit dhe bëjnë që motori të ndihet i rënd dhe i nënfuqishëm. Me kalimin e kohës, këto depozita mund të shkëputen dhe të bien në cilindër, duke shkaktuar dëme fizike. Një shofer që kërkon të arrijë në 500.000 milje e di se kursimi 10 cent për gallon në pikën e karburantit është një ekonomi e rreme që do të përfundojë në një faturë mijëra dollarësh për pastrimin e valvulave. Mbajtja e sistemit të karburantit pa njolla është jetike për ruajtjen e efikasitetit termik dhe reagjimit të menjëhershëm të mbutjes që karakterizon një motor të ri. Përveç kësaj, djegjia e pastër zvoglon ngarkesën e sistemit të avullimit të emetimeve, duke zgjatur jetën e bombolës së karbonit aktiv dhe valvulave të rrjedhjes që shpesh dështojnë për shkak të bllokimit të grincave. Grumbullimi i mbeturinave në valvula jo vetëm që ndikon në performancën, por gjithashtu ndryshon dinamikën e lëngjeve të projektuara nga inxhinierët. Kur karboni ngurtësohet në kërcelinë e valvulës, ai vepron si letër zmerile që shkatëron vulat e valvulave, duke lejuar që vaji i motorit të rrjedhë në dhomën e djegjes. Kjo krijon një rrjedh vicioz ku vaji i djegur prodhon më shumë karbon, i cili përfundon duke kontaminuar sensorët e oksigjenit dhe sensorin e rrjedhës së ajrit masiv. Një lëndë djegëse me detergjent të certifikuar parandalon ngjitjen e këtyre papastërtive në radhë të parë. Përveç kësaj, këta aditiv me cilësi të lartë mbrojnë muret e injektorit nga korozioni galvanik, duke siguruar që modeli i spërkatjes të jetë gjithmonë një mjegull e imët dhe jo një avion i ngurtë që harqon energji. Zakoni i tretë. Inspektimi i zorrëve dhe kapëseve. Sistemi i ftohjes funksionon në presion të konsiderueshëm për të rritur pikën e vlimit të ftosit. Zorët e gomës i nënshtrohen cikleve të vazhdueshme të zgjerimit dhe të kurjes, si dhe degradimit kimik nga brenda. Zakoni parandalues është të kryeni një inspektim prekës të çdo zorë parsore dhe dutësore çdo 5.000 milje. Ju duhet të kërkoni zona që ndihen shumë të buta, të tilla si sfungjerët ose zona që janë tepër të forta dhe të brishta. Një zorë që shpërthen me shpejtësinë e autostradës zbraz sistemin e ftojes në më pak se 10 sekonda. Në kohën kur gjilpëra e temperaturës rritet, dëmtimi i kokës së cilindrit mund të jetë tashmë i paktjeshëm. Po aq të rëndësishme janë kapset. Versionet e fabrikës së pranverës janë përgjithsisht superiore ndaj versioneve me vid, sepse mbajnë një presion konstant pavarësisht temperaturës. Zëvendësimi i të gjithë grupit të zorës çdo 7 vjet ose 100.000 milje është një rregull i përgjithshëm për të shmangur surprizat katastrofike. Një sistem ftohje i papërshkueshëm nga uji dhe nën presion është garancia e vetme që motori juaj nuk do të vdes nga goditja e panevojshme e nxehtësisë. Është gjithashtu thelbësore të kontrolloni pikat e lidhjes me termostatin dhe radiatorin, ku drivjet e motorit shpesh gjenerojnë carje mikroskopike në gomë që manifestohen vetëm në ngarkesë të lartë pune. Përtej zorëve kryesore, ka linja të vogla vakumi dhe zorë kthimi që shpesh injorohen. Një carje e vogël në një linjë vakumi mund të mashtrojë kompjuterin e makinës, duke e bërë përzierjen ajër-karburant shumë të dobët, duke rritur temperaturën e brendshme të pistonëve në mënyrë alarmante. Kapset, nga ana tjetër, humbasin tensionin për shkak të lodhjes së metalit pas mijëra cikleve termike. Kur i inspektoni ato, është thelbësore të kontrolloni për gjurmë pluhuri të bardhë ose njolla të thata roz ose jeshile, të cilat janë tregues të pagabueshëm të rrjedhjes së ngadaltë. Sigurimi i integritetit të çdo lidhje të sistemit të presionit është ajo që lejon motorin të funksionojë në diapazonin e tij ideal termik, duke parandaluar deformimin e guarnicioneve të kokës së cilindrit nga zgjerimi termik i pabarabartë. Zakoni i dytë. Kujdesi për baterinë dhe sistemin e karikimit. Në automjetet bashkëkohore, bateria nuk përdoret vetëm për të ndezur motorin. Ai vepron si një stabilizues i tensionit për 10 module elektronike të kontrolit. Një bateri e vjetër ose me qeliza të dobësuara e detyron alternatorin të punojë vazhdimisht me 100% të kapacitetit të tij, gjë që shkurton në mënyrë drastike jetën e dobishme të diodave dhe kushinetave të tij. Përveç kësaj, një bateri e keqe mund të gjenerojë rritje të tensionit që shin sensor delikate ose korruptojnë softwarein kompjuterik të motorit. Zakoni përfshin pastrimin e terminaleve të baterisë me një tretësirë të sodës së bukës dhe ujit për të parandaluar korozionin e acidit dhe kryerjen e një testi vjetor të ngarkesës. Nëse bateria është më shumë se 4 vjeç, ajo duhet të zvendësohet në mënyrë parandaluese. Një sistem elektrik i shëndetshëm mbron investimin në komponent elektronik dhe siguron që të gjitha sistemet e sigurisë aktive të funksionojnë siç duhet në çdo kohë. Shëndeti i alternatorit varet drejt për drejt nga rezistenca e brendshme e baterisë.
Të injorosh një bateri të dobët, do të thotë të dënosh me vdekje gjeneratorin e energjisë automjetit tënd, një pjesë që kushton 5 herë më shumë se vetë akumulatori. Shëndeti i sistemit elektrik është i lidhur drejt për drejt me jetëgjatësinë e sistemeve të transmetimit automatik dhe frenimit kundër bllokimit. Shumë dështime që duken të jenë probleme mekanike të kushtueshme, shkaktohen në fakt nga një njësi kontroli që merr një tension të çrregullt. Kur bateria është në fund të jetës së saj të dobishme, alternatori duhet të punojë në temperatura shumë më të larta për të kompensuar mungesën e ruajtjes kimike, e cila mund të djegë rregullatorin e brendshëm. Një sistem elektrik i qëndrueshëm parandallon deprogramimin e trupave elektronik të mbutjes dhe siguron që sensorët e pozicionit të boshtit të dërgojnë sinjale të qarta në njësinë qendrore. Mbajtja e kontakteve pa sulfatim nuk është vetëm estetike, por siguron që përqueshmëria të mbahet në nivele optimale për të shmangur rënien e tensionit që ngatërojnë sistemet e sigurisë automjetit. Zakoni. I pare, dëgjoni makinën tuaj për diagnostikimin shqisor. Ky është zakoni më i rëndësishëm nga të gjithë dhe ai që ndan pronarët e makinave të disponueshme nga antarët e klubit 500.000 milje. Ju duhet të dini tingujt, aromat dhe ndjesit normale të automjetit tuaj. Çdo ndryshim, sado delikat, është një mesazh nga makina. Një tingull i butë fërshëlim mund të tregojë një rrjedhje vakumi që nëse injorohet, do të dëmtojë sensorët e oksigjenit. Një erë e ëmbël brenda kabinës është shenja e hershme e një rrjedhje në bërthamën e ngrosit. Një tërheqje e lehtë e timonit anash tregon se shtrirja ka humbur. Zakoni është të kaloni 10 minuta në javë me motorin e ndezur dhe kapuçin e hapur, thjesht për të vëzhguar dhe dëgjuar. Shumica e defekteve katastrofike japin paralajmërime paraprake për qindra milje. Të mësuarit se si ti interpretoni këto paralajmërime, lejon rregullime të vogla dhe të lira përpara se komponenti të dështoj plotësisht dhe të shkaktoj dëme kolaterale. Mindfulness është mjeti më i fuqishëm i mirëmbajtjes që zotëron çdo pronar shtëpie. Diagnoza shqisore përfshim përdorimin e të 5 shqisave për të monitoruar shëndetin mekanik. Njerë vaji i djegur pas një udhëtimi të gjatë mund të jetë thjesht një copë litari e mbulesës së valvulës që pikon në shkarkim. Ndryshimi i asaj guarnicioni kushton pak para, por lënia e nivelit të vajit të bjerë shumë poshtë do të shkatërrojë kushinetat e motorit. Një drivje lehtë në pedalin e frenave gjatë ndalimit tregon disqete deformuara të frenave, të cilat nëse injorohen, do të përfundojnë duke dëmtuar kushinetat e rrotave dhe komponentët e pezullimit. Tingulli i një tingulli kërcitës kur rrotulloni timonin është paralajmërimi se lëngu i timonit elektrik është i ulët ose i kontaminuar. Duke adresuar këto simptoma në fazat e tyre fillestare, pronari shmang efektin domino, ku një pjesë e vogël përfundon duke tërhequr komponent më të mëdhenj në dështim total. Makina nuk duhet të shihet si një shpenzim i pashmangshëm ose një artikull i disponueshëm që ndryshohet çdo 5 vjet. Është një mjet lirie dhe një investim në lëvishmëri që nëse trajtohet me respekt dhe njohuri teknike, mund të shërbejë me besnikëri për dekada. Mendësia e pronarit që arrin 500.000 milje nuk është ajo e dikujt që thjesht riparon atë që prishet, por ajo e dikujt që kupton ndërlidhjen e sistemeve mekanike. Adoptimi i këtyre zakoneve nuk kërkon të jesh ekspert, por të kesh disiplinë për të vëzhguar dhe vepruar në mënyrë proaktive. Në fund të ditës, makina është një pasqyrim i kujdesit dhe inteligjencës së shoferit që drejton atë. Mbajtja e një makinerie në formë të mirë për gjysmë milioni milje është një dëshmje përgjegjësisë personale dhe një nga mënyrat më të zgjuara për të mbrojtur pasurinë tuaj financiare afatgjatë.